Χριστίνα, είμαι 24 ετών, κατάγομαι από την Ελλάδα, ζω, σπουδάζω και εργάζομαι στην Πάτρα. Η συμπερίληψη για εμένα, η συντομία είναι ισότητα, σεβασμός, ποιοτική εκπαίδευση και παιδοκεντρικό ενταξιακό εκπαιδευτικό σύστημα. Δεν ανήκουμε ακόμα σε μια κοινωνία συμπερίληψης, αλλά κάνουμε σημαντική προσπάθεια προς αυτή την κατεύθυνση. Φυσικά και η τεχνολογία της πληροφορικής μπορεί να επιτρέψει την πρόσβαση των ατόμων με ειδικές ανάγκες στην πληροφορία. Δυστυχώς όμως η πλειοψηφία αυτό δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Σχετικά με την τελευταία ερώτηση, το δικό μου εκπαιδευτικό ίδρυμα, όπου και σπουδάζω, δεν parece επαρκή φροντίδα σε μαθητές με ειδικές ανάγκες. Olá, eu chamo-me Patrícia, sou portuguesa, tenho 23 anos, estudo na UARP, mas sou de Vila Nova de Foz. Para mim, a inclusão é incluir pessoas com necessidades educativas especiais no mesmo grupo de amigos, para que possam participar em atividades. A nossa sociedade não está totalmente preparada para incluir essas pessoas. Sim, existem programas e softwares que ajudam e facilitam o acesso à informação. Não temos as mesmas oportunidades, pois algumas pessoas têm mais dificuldades que outras. Na minha faculdade, a inclusão ainda não é efetiva e não se pratica a sério. Há que ter consciência disso para poder mudar práticas. Merhaba, benim ismim İrem, 22 yaşındayım, Türkiye'den geliyorum. Antalyalıyım ama Sakarya'da yaşıyorum ve Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Kaynaştırma eğitim için çok önemli, eğitim de herkes içindir. Özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin normal gelişim gösteren bireylerle birlikte aynı sınıfta okuması kaynaştırma demektir. Her ülkede farklı insanlar vardır, farklı topluluklar, farklı kültürler vardır ve farklı yapıda insanlar da vardır, bu normaldir. ICT, özel eğitime ihtiyacı olan insanların yaşamlarında kolaylık sağlar. Bu sebepten teknolojik gelişmeler çok önemlidir. Birçok açıdan farklı teknolojik gelişmelere sahibiz fakat daha fazlası için çaba göstermeliyiz. Benim üniversitemde tekerlekli sandalye kullananlar için rampalar, görme engelliler için kabartmalı kaldırımlar var. Ayrıca görme ve işitme engelliler için de kütüphanemiz mevcut. Teşekkürler. Okay, emri unë jam Tatiana, jam 38 vjeç dhe vi nga Shqipëria. Unë jetoj, studioj dhe punoj në Tiranë, që është edhe kryeqyteti i Shqipërisë. Mendoj se shkollat e sotme duhet adaptohen më mirë për të gjithë fëmijët që kanë probleme të ndryshme, siç janë fiziologjike, emocionale, intelektuale dhe probleme të gjitha llojeve. Do doja shumë të thoja që shoqëria e shtetit ku unë jetoj, pra shoqëria shqiptare, është gjithëpërfshirëse, por përfatkeqësisht nuk mjafton vetëm empatia për ta thënë një gjë të tillë. Në lidhje me sistemin e sotëm të të mësuarit, mendoj se teknologjia ka sjellë një ndryshim shumë të madh në këtë lloj sistemi, pasi ajo ka hapur kufit e dijes në një mënyrë që nuk e kishim imagjinuar më përpara. Dhe mund të them se kur kjo teknologji është më e arritshme dhe më e aksesueshme, si dhe më e përballueshme, ajo mund të përfaqësojë shumë më tepër se sa një transformim për njerëzit me nevoja të veçanta. Ato përfaqësojnë mundësinë e përfshirjes në sistemin edukativ dhe ndihmojnë me kalimin e problemeve të ndryshme të cilat ndeshen shpesh në sistemin klasik edukativ. Do të thoja se teknologjia mund të kthej jetën e këtyre njerëzve, pra njerëzve me nevoja të veçanta, mund ta ndryshojë jetën e tyre siç ka ndryshuar dhe jetën tonë, dhe mund të ndërtojmë mes botëve tona ura të cilat do të na bëjnë ne t'i kuptojmë ata dhe ata të mos ndihen ndryshe nga ne, sepse ata në fakt nuk janë ndryshe. Në lidhje me aksesibilitetin e njerëzve me nevoja të veçanta në shkollën ku unë mësoj dhe studioj, do të thoja se ato janë në rrugën e duhur për të qenë më gjithëpërfshirës në lidhje me njerëzit që kanë nevoja të veçanta. Hola, mi nombre es Olga, tengo 24 años y soy de España.
vivo y estudio en Sevilla. Para mí la inclusión es cuando un colegio responde a todas las necesidades de todos los niños y todos los niños tienen las mismas oportunidades y reciben una buena educación. El sistema educativo tiene que estar diseñado correctamente para satisfacer la diversidad y características y necesidades de los alumnos. La educación inclusiva busca facilitar el aprendizaje de todos los estudiantes. Para mí la sociedad no está lo suficientemente preparada porque hay desigualdades y personas con necesidades educativas especiales que no tienen las mismas oportunidades que otras personas. Por supuesto, yo pienso que las nuevas tecnologías pueden ayudar a las personas a superar sus barreras y responder a todas sus necesidades. Yo pienso que no todo el mundo tiene los mismos recursos para usar las nuevas tecnologías y esto es un gran problema. Pienso que mi colegio debería tener más profesionales quienes conozcan cómo se responde adecuadamente a las necesidades de todos los alumnos.